Mëngjesin e sotëm u ankorua në kalatat portuale Kroçera Kristina Katarina, që solli në qytetin bregdetar 349 turistë huaj. Kjo është ndalesa e dytë që ania turistike bën në portin e Durrësit në harkun kohor të një muaji. Më 12 shtator ajo solli në qytetin bregdetar 289 turistë. Këtë herë pjesa më e madhe e udhëtarve ishin nga Finlanda, por nuk mungonin edhe turistë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Japonia dhe Suedia. Një pjesë e turistëve vinë për herë të parë dhe shprehen se Shqipëria për tash një shteti panjohur, për të cilin kanë dëgjuar shumë pak. E ndërkohë ka edhe nga ata turistë që janë rikthyer për të vizituar Shqipërinë. Oh, we haven't been here before, so we don't know about anything. So it's new everything. We have been just walking once this morning already. Thank you. Welcome. And where are you from? From Finland. I'm his wife. Is the first time that you visit Albania? And second. Do you like Albania? Yes, it's very fine. Kroçera Kristina Katarina është nisur nga porti i Prevezës më datë 12 tetor dhe mboriti në qytetin bregdetar mëngjesin e së hënës, ku do të qëndroj 12 orë. Në mbrëmje ania turistike do të nisë drejt portit të Koperit, për të vijuar më pas itinerarin me qytetit italiane të Venecias e Ravenës e për të mbyllur udhëtimin në Split të Kroacisë. Turistët e huaj të ndarë në grupe dhe me disa autobus u nisën për vizita drejt qyteteve të Tiranës, Krujës dhe Beratit, ndërsa dy grupe të tjera në drejtimin e guidave të specializuara po njihen me monumente dhe muzet e qytetit antik të Durrësit. Kroçera Kristina Katarina vitet e fundit e ka vizituar disa herë portin e Durrësit.